Mirë për kokë familjes, o bro, po kur më shaj nuk e duroj dot, o vlla. A e kam kuptuar? Se shaka, o profe. A ishin të bon shaka. Ti ai tjetër të sha ty me rob ka bo shaka, o bish. O bish, ti më ke gucë mua ditë se më vdek familja, profesor, ti shkon dikush tjetër dhe e kisha shajt. Ja për këtë, për këtë, E di, e di, e di. Mos ti shakon ti, gjithë këtë tjetër ta kisha shajt. E di se mori keq live atë ditë edhe mori shumë ashtu, e di, edhe atë pjesë e di. Edhe pavarësisht që nuk të shava se nuk kam shef me shajt kom familje për frikë. Ore. Po se është puna për frikë, bando ideja është Bravo, që ti tani. vajmë të Unë relata. këta do me mundu me më shit mu kesh, o vlla. A kam kuptuar? Se sha banditin live thot, ta shaj me komente se më sha banditi live thot, edhe bëhet meme thot, edhe kujtoj njerëzit thot që ato mra banditin shaf. A kam kuptuar? Se kjo është, këtë e ka kap pedofilidhikun mosh të vjetër. Mosh të vjetër e ka kap manjakdhiku në krye. E kam kuptuar? Edhe i bë këtë gjeste. Se di, jo. Nuk e marrë vesh. Shaj, shaj se ka me të shi fisi shplak shkut të zamë, mos u mërzit. Se ti kom bon besë, se kom pas bon bon me traj, po një shplak e ke të sigurt. Një shplak syve do ta kesh shumë, e ke si vdekja i shplak po të zuna. Me shajt burri si burri 56 vjeç më burr. Se di që të them re bando, ti gjë unë i shkreti. Mirë nuk ben, edhe ti nuk ben miq e shan, po dhe ai nuk ben miq e shau. Profesor, bëj, mos e thuj më atë fjalë, profe. E pashë, e pashë. E profe, nuk funcion profe, nuk kur i them nuk e shaj, nuk e shaj, edhe nuk e kom shajt. Do famë, do famë, para 1700 vetave ka shef me ja shajt kushinat, fisin. Ora, a ke sedër ti? Ikër andaj. Ikër e ple. Ma Nuk e shaj diku. Ma shtë Po them, po tani, qa ti thuash, qa ti thuash me ose se tani, o bando nxire pak atë, Ja, nxire pak atë që të tha. Ja, broski, pa e sha, pa i ban si gjan për kokë familje, shi si vjem sha, më burr, me mesazhe, ja. I thash gjuja dy lona Janit. Qa i thash? Qa është ky muhabet? Thuj mos shif x thuj se mos rreja ty thuj. Manjak, se ka dhe me të mashtru o profesor ty. Ka dhe me të mashtru edhe ty. Si mashtro babalen, se që unë e tezë ta mashtroj ky. Ta ka fut në thes. Nuk mashtro mu. Jo, ma jo, me babalen nuk mos babalen lere jashtë kësaj teme. Të kam vlla. Po e ka ble e bish, se këtë motor e ka më Po krah. lere jashtë, o bando, kuptoj gjërat, lere jashtë babalen, nuk është babalja për tu diskutuar. Lere jashtë, dëgjoj mua. Nuk është babalja për tu diskutuar. Po të dëgjosh mua. As budall nuk ka rob të shtëpisë. Për të tjerët këtu fol për kjo duhesh. Mua për veten time mua nuk më ble dot. Kaq, tjerët mund t'i bleje gjithë, po mua jo një. Mua jo. Po është më ka hyrë hap sa herë ky mua çuna, ja seriozisht e keni ju. Për çet natë gjithmonë çu më ka bën. E kam lënë qetësi, e ma gjë sa burr kurva. Shi çka ka bën? Ka pagu i fashe me bën mua çat meme me fustan. A e ka kuptuar sa njeri pozitiv, sa njeri shpirtzi mund është me kanë vëlla. Si më jalloni diku i luan, Ore mua vetëm për një gjë më vjen kështu çudi. Në atë telefonatën që ne patëm, që ishim bashkë. Që ishte edhe ai. Ju sikur u morët Më ka lyp letrat, më ka lyp letrat me më pre mbes. Ka desh me më shit në burg rrobshimi, më ka lyp letrat si i kom emri atij djalit, e di? Po? Më ka lyp letrat me më shit në pritje dhe e kom ditë. Më shkoj ka çdo ditë më shë letrat, më shë letrat me foto, desh ka me më shit në prit, me më pre mbes. Raca e turkut, raca e serbit. Se ju sikur u sqaruat sikur e mbyllët Sa që muhabetin, më atë po them. Si ti si ata shok tu si më patën vra kushinin. Qa shok kom rra ty o kurv. Njësaj. E di atë ditë si isha ata shok tu, a i harrove. Se i harroti gjanat si bon, si je matuf. Nuk e di mua vetëm për atë më vjen e vlla që Pa faltë se i shit motrën pjedhër, falsën me me 220 ose mijë adresa vetër, o kurva mundi, mos më më mos mundoni me manipulu mu, ja ku e keni. Mos mos mundoni me ja majt krajnër, kurva, falsë tani. Dul falsë, ja ku e ke. Ja. Shikoni adresa ti. Falsë. Ik se po të shirë rap në ty si ti ti si më shkuve ashtu. Ik. Dil, bëni bllok çuna ç'a di. Futja një bllok moderator ç'a di. Please ju E, sa adresa ka ai, se këtu te unë erdhi me adresë tjetër, aty me adresë tjetër, çfarë me adresë tjetër. Bro, manjak, ka pesë adresa ky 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 legener, është manjak, atë besohet. Ora manjak, re. Ai mos të mi bje me dorë. I bje me dorë duke të parë ty. O pederas, dil nga këto. Edhe me ty o profer, o, nuk e se pa më mirë. Se dhe ty të ndjek. Ora, i ka më marja. Ore, pano. O, që vete që bede. O, zoti. A, a, a të ndjek ish ty o profe? Se ti edhe moshë mesme. Ore, pano, qa mua veti Allah. O, lot, kjo ishte lot për kokë time. Kjo ishte lot, seriozisht kjo ishte lot. Për kokë time kjo ishte lot, o vlla. A e ke pa kur ja përmendi Klevjen, si i fola di Klevjes të live jot, si filloi, tha, e, tha, mos e po fol për Klevjen, tha, e, u shu pesh, u shmen. Heq na gjeti re, aman re bando re. Ore sem, shumë deklarata po lëshon banditi për ty, vlla. Nuk e di unë, po, jo mirë. I s'ka që a thot veç më vjerë, ne, mashtro. Ik, ne, ik, ordiner muti, mos më bo me të shajt më, ik. Ik dim nga këtu. Ku qëre? Ik ka profesori bjeri me dorë andaj. Mos më. A ja ke numrin o bando? Ik andaj, mos tre këtu, ik. Dale tani sekond, o bando. A ja ke numrin njëri tjetrit, o, pse nuk se harroni në privat e njerëz? Të arop të shtëpisë më kam jana më montoj ka, dy herë më saru më të në privat, dy herë më ka pra mbes. Si rrezarti. E treta e vërteta. Si rrezarti më ka pra mbes. Ore, se harroni edhe njëri, vlla, e treta e vërteta. Jo, ja isha për këtë jetë s'kam më punu më me ta. Nuk e di e vlla, po. Të çudit që mini, të duj, për kokë time. E, kapën e bandon privat është. Shife, shife, e, ho! Kape tani skemin, është adresa time 374.000, pa, 374.000 është Bella, kam shkru, të më shajt, i këpjerdu më thot. Ajo bjondja si e shajta. është edhe ky me adresë të vetë, i kam të dy adresat o, o profe, këtu të më ndjek. Ore, mos u ale adresat njerëzve të tjera, jo, o Jo, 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 o vlla, janë të dy, është, është, është ajo. Po lërë, mos e ashua, se është femër, mos... Pa problem, për gojore, mirë është. Are, bando tani, mos o burr. Mos. Rap shpia sa më për këtë jetë s'kem s'kom rrugullu me ty, për këtë jetë. Ke kryer çdo gjë me mua. Po tani kërë kryer çdo gjë, çfarë do bëni, do vriteni bandit me njëri tjetrin? Po ta kapë, do t'ja fus në një lapër. Ose do do paguaj në lek, do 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 të mundohet me mbro. Çfarë do të bëj tjetër? Po po të kapi ai e bando i pari. Sa më kap ai më bërë, se ja ka kap ai. Po, ja ju ti post kap ty. Bëj muhabet. Si ka më kap ai më. Po si ka me të kap, paguan lekë, vlla, njerëz të kapi. Pagu lek. Po vlla, ka më. Po do vetë të kapi vetë fizikisht o jore, vetë fizikisht mund të vinë fund ai. Po erdhi. Po ku po ka këtë lek? Ku ka pjellë si merr mosh ashtu se do t'ja përfundoj jam si thënë jegër më burra, interesi ç'a thu. Ku ka pjellë motër si merr mu me veti o bisha, ja se më shë sa jam sa dy orë. Po ku ka po, me da këtu më kokën o profesor si shive me mbra po o profesor, po jo me më kap me ardha ai si në filma si shive rob. Jo po, po lara po lara lemdar, sa mi me pallto, si shive rob, të bëni të bëni edhe ashtu ashtu e si daja je, si daja, nuk është si Polati, si ai daja tek ai filmi turk. A daja se daja sa kanë byth shi mër profesor. Daja Ramiz nuk kanë byth shi. Nuk i shif, nuk i shif soma. Ore bando. Ore bando, dëgjoj një sekond. Jo, kam e dorë të pa çuna në live. A di, a di, a di ça mendimi, a di ça mendimi kam unë, për këtë betohem, e, seriozisht, do përplaseni keq ju të dy. Ë? Do, ai mund të nënvlerësoj ty, ti mund të nënvlerësosh atë dhe do përplaseni. Ora veç ne përplas bythën kartemin. Marrë e mira, nuk na bëhet asë qeshur ashtu. Po lere e ban do të kam llare. I, si haroni për kokë tënde si haroni. Si haroni se... Do të bëhet tjetër. Nuk e di e bando po. Unë them si haroni dhe njërë, edhe më vjen jo mirë, seriozisht. U, qajtje edhe ty më vdeksh rob. U. E? Ta, ta futi edhe ty rob. Mua s'ka punë, s'po ka me mua e. Jo, jo, s'po ka me ty që tash e s'lash. S'ke pse më mërzitë, është që na. Ja. E? Por e sem. Mos e ke pasur kështu për veten tënde se për mua jo. Mbaje dhe mbaje. Mbaje se na duhet e foto. E ka bëjnë të si më shaj, ja bëj screenshot se nuk e lë njërin ta këtë. Ë? Nuk e lë njërin, thot, nuk më shaj, thot. Ë? Ë? Hajde këtu re sem. Ere bale. Ça bënë, se të mirë? Hiç mirë, ça bëre? Ta ka hangër, profesor. Po? A? Ta ka hangër, sot me gjithë natën me foton tonë, ra. Ça kam bërë, re? Bandua, bandua se ça thotë, po. Unë pi fare, profe. A, profe, se s'ka Jo, re, jo, re, po. Ça falso është nivel 45, e. Në rob shpia e nuk ka se falso, unë kam folë me ta unë. Për falso që ka menja. O, dëndori, hi edhe. Ka me pagu edhe për ty tash, o profesor. Ë? Edhe për ty ka me pagu tash. Jo, jo, për mua s'paguan dot ai, po. Ka postime femrash, thotë. Po ça lidhje ka postime femrash, re? Po bie shë adresë, është e pa adresa ti 45. Dale se e pyesi më shok. Mbaj çika të. Ik thot o profe, thot mos mos më bë me me, me të mu mrapa. Aj. Dale çika. Mos nona mrapa, thot gjithë natën, rap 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 rap. Hajde komento këtu, re, hajde. Sa budalla është, me rëmë shpi, tu ka mu mrapa ty që tash, mik mu, s'merret ma me mu, shi që ik. Po jo, e ç'pun ka me mua, po hajde, hajde komento këtu. Shpun ka me ty, shpun ka me ty, po fjalën e keqe ta tha bish. Ah, Po pse ça i tha o bëndit? E shau? i tha Hajde, hajde komento këtu, valla. je vari karsh, i tha rëp. Po ti tha, profesorit? Po. Pse gënjen për? Që si gënje, i kam me fakte, më puna. Po gënjen. Na, Pa profesorin fare. na. Ça s'duket gjë, bë? Ik, ti dim. E shive. Ore, kush e ka atë adresë, valla? Dale, valla, dale, shok. Ore, bando. Na. Ore, valla, se këtu më thotë që i nis edhe ti t'i besosh thot këto, thot është me adresën e madhe. Sa followa ka që adres? 370 ca, o shok. Sa, sa, qa nivel jam? Dale, shok, dale, se unë... Po se sa Vërtet je... bëj shaka, valla. Po bish pasha kokën e familjes, në gjë me ta thëmë gjë profesor. Vetëm gjë me kujdes. Pasha kokën e familjes, an ka tall karin, po ka pe, futja i karin goj, e lidhet. Ore, vlla, jo një sekond. Me rob shtëpia ai është. Ti, mos e diskuto më, po tallet, e shi si tallet. E shi si tallet. Ore mos e Nuk lë. është se kena follow të kena Se sa që sa marrë. ore. Kisha adresa ti të plak. Ore për mua po sha dush, ore. Për mua më fal, nuk është ai. Vazhdo. Unë e njeh çfarë tipi është, ai s'merr seriozisht. Është në herë të shaj, herë da, do herë do i bie me dorë, o, ai ai rrezikshëm ajo bish. Unë e njoh. Ore do me lut ping pong ajo vëlla. Ai herë Jo, po jo, ping pong nuk los dot ai, jo, se nuk los dot ping Po pong ti me po telefon. si është si, a she çfarë tallje ka, ri, vjet e live jet me adresë tjetër thot, po i beson atë fjalë thot. Ai më shajti me çatë adresë, më shkruajti për i muhabet si. E tani thot, Po e a, a, a ka qenë ai, vlla, jesh këtu ta pranoj, ose ta mohoj, s'ka asgjë të keqe. Po thot e thash, o thot nuk e thash. Hajde futja edhe i fjalë në o Sam, bro, mos si besot. Hajde thuja prap. Që jam modër mu në pyet, ça nuk bojnë, ça nuk bojnë për audiencë, o vlla, rob të shtëpisë. Pa parë jeni në shtëpi. Jo, jo, vlla, dale se tani është një adresë me nivel 45 atje. Edhe? Jo, sa lidhje ka, o profesor, a ke muhabeti me të, vlla? Kam. Merë në telefon, o plak. A ke numrin e telefonit, ose? Ja kam. Merë në telefon, o plak. Pse po bëni kështu, s'po marr veshin? Edhe atë e bëjmë. Merrem për kaq tash. Ku është arsyeja? Po pse ta marrë që tash do marrë me live hapa valla? Pse bëni muhabete Po sa më e shaj e shaj para 2000 sa veta valla. E ka shaj e ka ka shaj para 2000 vetave të ka thonë o Bari Kars. Ç'a do më? Live. Nando prit se e shikojmë e zbulojmë, prit. Ti e Bari Karën ka thonë para 2000 vetave. Prit bando, prit bando, dale se nuk nxitojemi bandon edhe po. Nxito, alla shavash o profesor. Duro bandi. Duro se e gjejmë këtu. Rino, ku je ti? Kecer, se e di unë si tallet, kështu po shakaj, s'merr seriozisht. Sha, sha, po s'ka që mu shajt. E dëgjoj dhe tipin ajo, se u vala, në tip manjak kjo shumë. Që t'ja futi të shanë edhe balës lart. Ish, do të mirë. Do më shaj edhe mu bando? Rap fje pas shkruaj edhe për ty tash edhe kjo do kam. O tip budall, valla ti nuk jo hale nuk e njihni. Po pra po, problemi që ndron këtu se se do që të jetë ajo adresa që po vjen aty që thotë ti, 45, nuk është ai e zotëri. Ja shifsha motrën ai është. Po se është ai? Pasha kryet e rap dhe unë kam fol me ta në privat, me shat adresë. Ti tregoj me mesazhe. Ke fol, ke fol në privat, po mund të kesh fol. Edhe në WhatsApp, po mo numrin WhatsApp, e o babale. Okej, rregull. Po mirë bando, në qoftë se ai sh, e tha aty, pse nuk e thot këtu? Po se ka duhet ta me ty. Po çfarë tjetër? Aman, Dhe- o beta po ti ki fare, ta fus blok gjithë dhe ti ki të ta fus Dhe, gjithë. dhe adresat që ka qenë ai tek live im është tjetër adresë o bando, është me 220.000 dhe ajo Qa tjetër- është? Qa është? Pse na? Ja, jo. Ja. Ja ku e ke me 220.000 një bish, ja ku e ke na. Ta? Na. Po po hape, hape komentin në plak, hape komentin, hape edhe mesazhin, hape komentin. Ja ku e ke. Nivel 45-a, ja ku e ke. Pa risha, nuk e kam hakare, bo mirë ta bani. E s'm ka du më ta vërtetu mo ty, mos beso. Jo, re, jo. Tash e balla burr, hape unë të ka thëmë ta tha tash i ditë mua e ka të më mshit kesh. Thare, të tha, qa është ty të tha. Po tjetra që komentoi tjetra që nxorë ti aty o bandit, po hajde. Po miko. O, shife Po ky. qa ua, e ua, qa ua, qa kujto të ham barne? Ua. Prit, prit. Qa të presë, prit. Prit, e, prit. Na, prit, ta bëj foto në telefon tjetër, na. Po s'ke nevojë ta bësh ashtu, valla, nxirre këtu ta shohim, valla, nxirre me dorë. Kam nxjerr. Kari të shift motrën dyre. Gani Zahiri, ha? Gani Na. Zahiri. Po e që duan se hirë njerëzit, se hirë duan ore po. Ja ku, ja, na. Lexo WhatsAppin. Reson, çfarë gjë që po nxjerrë banda, largoje telefonin. Për se mi të bëhet aty duket ty, vllai, po problemi është username-i. Se ka dhe user... Si ti s'e ke mirë, bish, me ty, me ty. Jo, mirë jam unë, vllai, se kam unë Si emrin s'e ke babale. mirë, vlla. Mund ta bësh edhe ti babale, mund ta bësh edhe profesor. Ja, ma ja, pa bale me 45 ta niveli me 200. Username-in se bën dot. E kupton? Si ishte username o bale? Ishte ndryshe? Jo, ma Sami Dubai rëp të shtëpisë kishte. O ban, o bale si ishin? O vlla, nuk e di si ishte fare profesor, po nuk besoj që ka në gjë me të shajt ty apo me shajt mu, veç të banditi. Banditi zë me të, do të shahet banditi tash, e, s'ka shok. E kupton se po jo. Rëp të motra banditi ja shin krejt rëp mbill tek pull. Bando. Sharin ti dhe valla, tash si ta bën ti e bandit nuk di gjë. Pasha kujt e rëvë sa për banditin po ai po ju sha, po ju sha, po ka ju sha juve e ju s'keni ku m'ja kthy. E vlla, mua ai gjoj sekond, o bandit. Mua ai tani më shkruajti dhe më tha, nuk kam thënë unë dhe nuk është për ty dhe nuk e thash për ty. Te la i Unë ti ka kontakt, ka kontakt me atë zotëri, ka kontakt, flet me atë, valla kam privat. Për çfarë duhet ta shaj ai këtë? A fus kot unë? Okej. Ha? Apo se doni ju sevap, doni këtu të ziheni njerëzit, ha? Okej, o profe. Ja. Ja fus kam kot unë. Okej, ja. Unë ja fus kam kot. Jo, më bando prit. Ju ja fusni ploti se doni të ziheni të çoni njerëzit. Lexoni pak, ju lutem, lexoni pak. Jo, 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 ty të shifsha madhe mund të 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 harë, të shkove fsha familjen gojt. Nuk jam unë, thotë, s'kam punë me ty. Ore vlla, përderisa nuk ka punë me mua tjetër dhe më thotë nuk kam punë me ty. Ja si ja kom pas screenshot, ka stile vetë çuna, ka ble. Të dyja. Po ajo, po ajo tjetra si është, se erdhën dy adresa aty bando komentuar. Ja, jo, e njëjta adresë na o brother. Po e erdhi me adresë tjetër pastaj o shok. A është Bella, është sekretarja, është është. Lëri muhabet e femra tani më na fut muhabet e femra shok. Do shikoj ide atë. Muhabet e femrash mos na fut. Nuk ka lidhje çuna. Nuk e pat, nuk e pat, ka, ka bëjë unë shaka profe se se pat për ty. Me mua çuna nuk ka gjë se unë nuk nuk e shaj e nuk më shan se s'kemi arsye, as pse ta shaj, as pse të më shaj. Shkruaj diçka ta për me njëri tjetrin. O bando, për këtë beton do hani kokën me njëri tjetrin e vlla. Do hani kokën seriozisht. Oh. Kaq, do hani kokën o vlla. Okej, ti ti a, a ty atë besohet? Ha? Ty atë besohet se të shajti, vetëm shikoj, a më beso mu. Gjë tani, në momentin që ai ka bërë një koment aty një adresë me emrin e tij, dhe ai vjen këtu dhe më thotë nuk kam asgjë me ty, më dëgjoj sekondë bando. Dhe më thotë nuk kam asgjë me ty. Më shkruan dhe në privat thotë nuk kam asgjë me ty. Ishim në adresë tjetër, pa shkokën e familjes, sa shikoj Thot, ti dhe ai shoku yt që e ke në dhomë jeni varikarin. Ti s'ke heq këtu ku kur e shajti. Që si të me rregulluam? Oh, ky a. Ky me këtë vetëm unë e njoh. E, pas ka me ju, se ka me mua. Jo, nuk e pat me ty të motra. Jo, për shasë të zot. Gjë një sekondë, ai edhe në live-in që ishim tek live-i atë ditë. Shife tani si, shife tani si e pranoj si e ka thonë, shife. Tani, dëgjoj një sekond. A, ky s'kif. Po bandit. Se ai shoku jote ka sharë atë ditë, a tha ai edhe po shoku im shtash herë hyni mrena. Ky sa hyni mrena. Po nuk e ka me mua o shok. Sa hyni mrena si dash. Po vlla, ta tha që se ka me mua, je në rregull tani. Nuk e ka vlla, tani nëse ti do shok në luftë me atë, Duhet të më shaj mua jo vlla tamam e të thoj e kam për profesor, ja ashtu bashkohem me ty. O vlla, mu nuk më intereso. Nuk bashkohem në luftë me ty unë kundra atij. Nuk dua, unë po unë unë edhe me mua vlla. Jo, unë edhe edhe me kontin luftë me ato unë fuqinë teme me tonë se bashkoj kurr kundra atij. Jo, ashtu të dy edhe e rrëzojmë, nuk i di. Jo, jo, nuk bashkëpunoj me nuk bashkëpunoj me njerëz unë. Ore, armiku armiku tim, do ai është miku im. Ja, nuk funksionoj se më shet ti mua. Të shes unë ty? Nuk të besoj unë në luftë. Jo, absolutisht. Nuk të besoj. Te puna e armiqve të mi nuk kam nevojë me më ndihmu kush. Unë nuk e di e bando, unë për veten time di të them kaq, kini kujdes nga njëri tjetri edhe ti se nuk i dihet, mos mendo se ai ka ikur në Angli edhe nuk ka njerëz në Angli. Po bish, në gjëmu, ai të tha ty, ti je varikars, ta tha. Jo, s'ma tha mua, jo, ta qartësoj ai e ka. Kokën e familjes, tha je varikars. Pikë. Po më ka thënë mua, ja ka thënë vetes. Pikë. Po s'ma ka thënë mua. Ka nëje, mos u mos mos u mundu me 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 mik me muhabet. Po vlla, unë lexoj çfarë thot shoku këtu kur vjen thot këtu e vlla se ka me ty. Po pra po ka ta dhe o ka të merr edhe më keq për fëmijë kur ta bësh të lojë. Po vlla, fiks thot, po ma ka thënë mua ja ka thënë vetes, po nuk ma ka thënë mua. Po më mund. Po një çat them unë me o vlla, ai vjen këtu thot nuk kam gjë me ty o vlla. S'mu ka mund tash? Jo po ta tha ty. O, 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 da, pasha kokën e familjes, mes me ta pason ty të thom nuk e kam me ty. A do vi, a do vi të ta, do, mos do të vi dhe të ta thoj me zë që se pati për mua. Po, thuj të vinë. Okej, se pyete publikën, që unë kam 2300 veta, nuk kam... Pyete publikën, thotë. Ore i zoti halli të shok. O vlla, pyeti 2200 njerëz, a ke njerëz aty ti? O vlla, janë 1300 vet. Unë po them i zoti halli do të ta veta. Pasha zotin, Një këta se këta kanë qenë këtu nuk më lanë me mashtru. A ja tha, ose ja tha. Po, Tani- shkurt e familjes e çuna ja tha. Ore, ata do thonë ja tha, shok. E kupton apo jo, ore? Ja tha, po ai tallet me profën o burr. Jo me mua s'tallet dot ajo shok, s'ka pse tallet me mua ai. Mua gjej sekond o bandit. Mua më shkruajti në privat, tha nuk e pata për ty. Normal. Kaq, nuk e pata për ty, tha më shkruajti në privat. Tani e tha dhe këtu nuk e pata për ty. Kështu që çfarë lidhje ka ky muhabet? S'ka gjë, se të ka thënë përveç, talet. O vlla, po se pati për mua, Se ka për mua shok. Po e ka për mua, e ka për vete. Në qoftë se Semi Dubai e pati Po për pse mua, pse ke frikë o Sam profesorin? Pse s'ja thut e vërtet? ka për vete. Nuk është punë frike vlla. Pse ja ke frikën profesorit, ha? Ai është në sinoren e vet, unë jam sinoren time vlla. Ç'pun kemi ne me njëri tjetrin? Tutesh profesorit, ha? Ja, love you profe, thot ai vdekje fashizmit. E kupton s'ka punë me mua ai. Jo, për zotin, s'ka, vde edhe unë e love you profe vdekje fashizmit. E kupton, o bando. O, vlla, një sekond. po pili është ai, vesh unë e Gjo këtu, gjo, që të bashkojmë forcat kundra Semit, duhet të mbjejmë qafë Semi, ere. S'më ka rem qafa akoma, vlla. E kupton apo jo? Që atër kur unë i bashkoj forcat me ty, për me mujtë Semin, që atër e hupi luftën me Semin. E ke gabim. Për zotin, po. I lutju Zotit që ai të përplaset edhe me mua. Për zotin nuk i lut na zotit ku me kë ku më përplas ai me mua. O vlla, vetëm nuk ka ato ore. Ka bin mbyllën ta përplasin këtu te unë. Jo, një sekond, Sa jo. dojnë, ra. Vetëm, jo, jo, o bando. Bando, vetëm nuk e ha dot o vlla. Nuk e ha dot vetëm tek e teko, gjë mua ore. Nuk e ha dot o vlla, tek e teko. O bish, unë nuk jem tek e tek o bish, unë kam vllazën, kam kushin, kam njerëz mbrapa sa dush. Gjë tani di si është puna. Si vera. Ideja është, ideja është që ta godasësh atë duhet i bësh ndonjë puç o vlla, e kupton apo jo? Duhet blesh babale për shembull. Duhet blesh ndonjë tjetër, duhet blesh ndonjë që i mban Po krah. rob te motra as aty sak mendo se ju besoj juve Sami. Sami Ha? juve nuk ju shef as si milingona. Ore vlla, vajti ta Sa koj babale. njerëz në Anglia, jo vlla. Ta babale, po ku merret Dale, Sami, dale sekondër. babale, Ore dale, dale.